Posledeke. Ekuacioni kvadratik. Qësh ekuacioni kvadratik? Edhe qysh zgjedh ekuacionin kvadratik? Ekuacioni i formës ax katror plus bx plus c është ekuacion kvadratik. Kvadratik i shkallës 2. Qëka është shkallë 2? Ku kuptohet që një ekuacion është i ose një funksion është i shkallës 2? Mas fali, që qëtë këtë numre? Në që se është dysh, e është shkallar 2. Në mëllon, po mos të kish, i shkon që këtë fakarën heq, kjo është ekuacion i drejtës, kjo është ekuacion i shkallës 2. Me përmen, se qëka është funksion i shkallës 2, është parabolë. Ka mundësi më konë kështu, ose kondër, mas ishtë prej arjes është pozitiva, është negativë, ta është, ne nuk jem të bërë paracitëve e ekuacionit kvadratik, po që kemë të paracitë, jem të bërë funksionit kvadratik, me thonë, po jem të bërë logaritën, qështë logaritën edhe në të vërtet, edhe këta dhe ishtë ta me spiku, kur të logaritëm në ekuacionit kvadratik, qëka bëjmë? Në në vërtet, kër e jem, e kem boshtin, e kem funksionin y, ax, b. Tash, kur y-in e barazoj me 0, në të vërtet, ne jem të kërku pikat, ku që kë funksion e ndërpret boshtin o x. Do më thonë, kur y-in e gjëmë, tash e kem ax në katëror plus bx plus c është barazim e 0. Tash përbëjmë që kjo ke ekuacioni, që kjo ke funksioni kvadratik, tash përgjim në ekuacion qëndër, dhe më thonë, këtë esenca e matematikës është me kuptu logikisht që i të bo, se ti mund me zjedhë dhe shka, por më thonë, a i zjedhë dhe po, shka të vetëm këtu, më dhe nuk e di. E që i nuk e di, nuk o kuftim, se këtu më thonë, kur ti logariq, x nishin edhe x dyshin, pse x nishin edhe dy, sepse x njën e shkallës 2. Më paskon x 3, ka mundësi më konë 3, 0. Ka mundësi më konë, po ka mundësi në mos më konë edhe asë një. Pse mos më mos më konë? Në që se grafikë është që shtë dëshka. Ky nuk e ndërpret, do më hënë nuk i, asë një ora nuk është zgjidhje ekuacioni. Pra, tash, pe japëm, njëherë, formën e përgjesme, qysh ka mundësi me zgjedhë dy zgjidhjet e ekuacionit kvadratik. Kjo është, gjermon të thojnë, kjo është formula e orës 12 natës. Kjo është këtë orës 12 natës, do më thonë, edhe në orës dikush 12 natës që i kërje të flajti, me të thijë edhe me thonë, gjoma x një dyshim të dëshme gjithë, me thonë minus b, plus minus dhe me 4, b 4, minus 4, c, të i përdoa. Pse është e nënësëshme? Pse kjo, kini me pas ata që mirën, që shkojnë shkollë dhe që shkojnë në fakultet, kanë me pas me këta punë, bile këta që shkojnë shkenca teknike, sa dush, këtë duhet thonë, dy zgjidhjet e ekuacionit kvadratit, logaritët, minus b, plus minus, rënja katërore, b në katërore, minus 4 a c, thyrë për 2a. Tashtë, një nuk të një me përzijë, që të minusat nuk kanë kur gjë të bëjë me minusat këtu, se këtu mund nukon e i minus, në i plus, në i dishka, këj këtë e minusat për ekuacionit. Ato që janë të ekuacionit, ata jesën aty. Edhe ta shpe provojmë një detyr me zirë, po thojmë, e kem një detyr që e bekshyjë të ka x në 4 orë, plus 8x, plus 7, është barazim e 0. Të gjindëm, 2, të provohet, a ka pika, do më thonë, ndërprejrës me boshtet, x nishe e 2, x dyshe. Në tashë, mësë pari, gjithë herë, e shkun këtë formën nga, të zonë e ki, a x në 4 orë, plus b x, plus c, është barazim e 0. Edhe tashë, ka është e jodja? është vetëm, po të me djetë sa është ala. Kemi thonë që qëse nuk shenot asë një numër, kënë në kuptohet që është një. I krahason nga a 4 ore, nga x 4 ore, do më thonë aja është barazime një. I krahason
nga B-ja, nga X-it, do më thonë, B-ja është në barazim e 8, edhe e krahason të C-ja, C-ja është në barazim e 7. Tash, në kosht në e fa filozofia e modën, se që të dhona, që të konstanta që i gjatëm, vetëm i zavendësojmë këtu, edhe thëmë tash, X një dyshi është e barabartme, minus B-ja sa është 8, plus minus rrënja 4 ore, 8 në 4 ore, minus 4 herë një, herë, C-ja është 7. Pra, e kemë 2 herë, A-ja është 1. X një dyshi është e barabartme, minus 8 plus minus rrënja 4 ore, 8 herë 8 është 64, minus 4 herë 7, 4 herë 7 është 28, thyje për 2, tashtë 64 minus 28. 14, 6, 5, 5 minus 2 është 3. Pra kemë x një dyshi është barabart me minus 8 plus minus rënja 4 ore e 36 thuje për 2, edhe x një dyshi është barabart me minus 8 plus minus rënja 4 ore 36 është 6 thuje për 2. Tash, x një 2, që do më thonë x një edhe që do më thonë x 2? Për x njëshin, e marë parashenjen plus, për x dyshin e marë parashenjen njës. Edhe tash, tëri tash e këshu x një 2, x një 2, x një 2, prej tashik e dafë. Edhe thunë, edhe prej tashit e shkum që x njëshin është minus 8 plus 6. Thuje për 2, pra kem x njëshi është barabart me minus 8 plus 6 është minus 2, thuje për 2, edhe x njëshi është barazim e minus 1, e gjojmë edhe x dyshi, x dyshi është minus 8 minus 6, thuje për 2, është minus 14, thuje për 2, edhe x dyshi është barazim e minus 7. Minus 14, minus 8. Këtu janë dëmonë zgjedhjet. Tash, e kemi e zgjot ekuacionin në kuadratik, edhe qka nga thujnë njeve këtu dëmona? Dëmonë nga thujnë që x njëshi minus 1, edhe x dyshi minus 7, janë rënjët ekuacionin kuadratik, pra ka mundësi, dëmonë funksioni, ka përcen në për këto pika. Në videot e tjera, do t'i spjegujem ta një rastet speciale, kur mungon njoni term, për shambu kër e kem ax4 plus c, ose kur mungon c-je, po në një video tjetër, ishalo. Shihmi në projekten tjera, në video tjera. Kalu shihmi janë.